Të dashur shikues të televizionit ACTV, televizioni I komunitetit shqiptar në shtetin e Michiganit. Ju përshëndesim. Sonte jeni në emisionin All Dreams Today dhe të ftuar kemi një mysafir special, mjeshtrin e merituar të sportit, legjendën e portës së Vllaznisë, një nga emrat e njohur mbrojtës I shkëlqyer I portës në futbollin shqiptar, zotin Paulin Noja. Mirë se erdhe, zoti Paulin. Mirë se gjeta. Për para se të bëjmë prezentimin e mëtejshëm për historinë dhe aktivitetin e kësaj legjende në portën Shkodrane, ftoj shikusit e këtij televizioni të ndjekin sekuenca nga finalja e vitit 1972 midis ekipit Vllaznisë dhe ekipit të Besës, që pa diskutim një merit të veçantë ka dhe Paulin Noja në fitimin e kupës për Vllaznisë dhe njëkohësisht atë vit dhe fitimin e titullit kampion kombëtar për ekipin Shkodran. Në qytetin e Shkodrës u zhvillua takimi dytë final në kuadrin e kupës Republikës midis dy skuadrave, Besa e Kavajës dhe Vllaznia e Shkodrës. Besa e Kavajës hyri në fush me avantazhin e dy golave, Shënuar minutat e fundit të ndeshjes është zhvilluar në Kavaj, e cila përfundoi 2-0. Kjo I bënd ata të ishin më afër fitores. Po, kush do të fitonte? Besa apo Vllaznia? Kjo ishte pyetja që I mbajti në ankth 120 minuta me radhë, mira e mira spektator, që kishin mbushur shkallët e stadiumit Vojkushi të qytetit të Shkodrës. Po, si u zhvillua ndeshja? Që në minutë e para Shkodranët u hodhën në sulm të vendosur për të barazuar, ndërsa Kavajësit mundohen të ruajnë rezultatin me një mbrojtje të ngjeshur, rezultat ky që do të siguronte kupën. Në minutën e 31 Vllaznia kurozon me sukses sulmet e saj të shpejta dhe të rrezikshme, penalti në portën e Kavajës, Juan Ragami dhe gol, 1-0. Shënimi I golit I nxit akoma më shumë lojtarët e Vllaznisë. Tani ata ndodhen fare pranë barazimit, ndoshta edhe kupës. Loja e parë nuk solli asnjë ndryshim në tabelën e golave. Rezultati mbeti po ai 1-0. Në pjesën e dytë të ndeshjes, kur mendoi se Besa e Kavajës do të ndryshonte variantin e lojës në mbrojtje, ajo përsëri bie në gabimin e parë. Kështu dhe këto 45 minuta të dyta të ndeshjes janë një duel I fortë midis sulmit vendas dhe mbrojtjes mike. Në minutën e 54, përsëri penalti për skuadrën e Vllaznisë. Dhe Ragami shënon golin e dytë të barazimit për ngjyrat e skuadrës së tij. Koha shtesë duhet nga 15 minuta mbeti për përcaktuar fituesin e kupës së Republikës, por dhe kjo shtesë nuk solli asnjë ndryshim. Rezultati mbeti po ai 2-0. Prandaj u deshën të gjueshin nga 5 penalti në secilën portë. Gjytet e sakta në rrugën e Ragamit, si dhe një pritje e bukur e ndojës, I cili me këtë shleu gabimet e tim Kavaj, I solën Vllaznisë së Shkodrës fitoren e kupës së Republikës. Ju ndoqët në ekranin e televizionit ton, momente nga historia e futbolit shqiptar, momente nga ato më të çuditshmet që ndodhin në futbol, që I sillin knasi sportit, që I sillin knasi sportdarëve, që I sillin knasi edhe shqiptarve. Dhe një nga protagonistët kryesor
ashtu si që thash dhe në fillim të emisionit, është Paulin Noja. Edhe një herë mirë se erën në emisionin ton, edhe dëshërit që edhe spektatorët, dëgjuesit, edhe shikusit e këti televizioni do t'jenë të interesuar të dinë diçka më tepër për historinë tuaj. Gjithashtu ju përshëndes ju dhe gjithë shikusit shqiptar, por thuj se gjithë janë në Michigan. Zoti Noja është për vizitë private këtu në shtetin e Michiganit, me tek të afërmit, tek shokët, por përveç të afërmit dhe shokët e tij, këtu ka zgjedh me qindra tifoz të cilët i njohin historinë e këtij e kësaj legjende. Duke mos vënuar se emisioni jon aq e ka minutazhin, dua të futem direkt në temën e kësaj bisede. Ku daton fillimet e historisë së futbollit tuaj? Fatbrasisht, unë linda në Shkodër, në një lagje që quhet Sarriç. Pra, të një kishë shumë e madhe, ma madhe në nërëtën në Balkan, unë aty jam rritë, aty kam linda jam rritë. Aty jam kam fillu ata fillimet e para të futbolit, por diçka shkas më tepër që më ka dhënë ka qenë për ju dhe kur, Lini Shlaku, Robert Jashari, e nga këto Alush Bakolli që ishin me Dinamo, të tjerë që ishin me Partizanin, Alush Bakolli, Hamdi Bakolli, që për yullën e pushimeve që vishin nga Tirana, që ishin dy ekipet e lidare, Dinamo e Partizani, të vishin me i kalu në Shkodër, dhe atë unë ishe ai personi që për i që këtë kohë, këtë vjetë, se më thënë që atë të më thëllishin edhe në të vazhdojshin me lujtë me ta. Gjithmonë kuptohet në moshin 15 vjeç. Historia e qytetit Shkodran lidhet pikrisht me këto fusha, me këto fushat e vogla, dhe një nga ato fushat legend janë edhe fusha e kishës male, aty ku ka zënafillën Rinia dhe historia e futbollit Paulinit. Ju aty me këto legendat e tjera të futbollit Shkodran, keni fillua, keni zënafillën tuaj me këto brezit tuaj, që me vonë do të bëhen star, yje. Aty ku e qenë, si me thonë, fillimet e asaj ku ishin, gjithmonë të menu me të rashigu Lërë Boricin, Simon Dedin, Koles Krajen, Bert Jasharin, të gjithmonë të menu që me imitu këta njërës, si shënë tonë të gjithë zonë, Sarriç dhe Dukaj Tereja edhe Boric që së në aja zonët. Do kujtojmë shikuesit e televizionit se këta emra që përmendi Zoti Noja janë edhe ata që i kanë dhënë kupën balkanike Shqipërisë, ata që kanë bën startin e kampionatet të kombëtar të futbollit shqiptar, pra janë ata që janë edukuar në këtë fush ku ka zënafillën edhe portieri Noja. Me kalimin e viteve, ju kur do aderoni me ekipin e të rriturve dhe kush është ai që u merë me ekipin e të rriturve të Vllaznisë? Po, unë moshën 15 vjeç, zbashku me Din Xhekën, e me gjithë futbollistë tjerë, për mend gjithmonë Din Xhekën, ne që kemi jetë dhe kemi vazhdu djerin kombëtar e bashkë, kena pas fazi me kemi një trajner, në është ajo shumë të njohër, i quajtur Zidi Bakolli. Ishte një arsimtar, jo me shkollë fizikulturit, të asaj kohë. I apasionuar pas futbolit. Shumë i apasionuar, dhe mami me thanë, ishte edhe person që kishte zyrësi përse për këtë elementit. Ai na gërmulloi, edhe na majti 2 vjet. Dhe mas 2 vjet, më nuk ishte nevojë më, u përballën. Si e kujton ti fillimin kur tash dorëzuar një fanel ekipit Shkodranë të Bosnia? Të kështë e më përqesë trupi, e kishë në nëndërë pas një fanel. Një fanel që dikuj se ti duke të zhëdyshme. A i kishtë edhe një pusë në shpi atje, ku në thirën e të qanëve, me një arkë drasët, a i bëndzër fanelet. Aja që ne na dytëroj, ose mami më thonë, u ba më shtarë të ti. Unë mora një fanel të verdhë me nëmër njësh, edhe në fjetët të në adrat nëtë. Dhe ashtu vazhdoj. Vllaznia mbas luftës dytë botërore ka dy kampionata, është dyherë kampione. Pastaj me kalimin e viteve, këti ekipi i merren yjet e tij dhe shkojnë në Tiranë dhe fillon një krizë, një ramje e ekipit Shkodran dhe në fillimin e viteve 60 ka krizën më të madhe e ekipit Shkodran. Kur është fillesa juaj? Cili vit është fillesa që vesh fanelën e të rriturve të Vllaznisë? Si që dini edhe ju,
Pensimi në Shqipnis, në vitin 45-46, Vlasni ishte edhe fituese e kursit balkanike, po ishte edhe kampionatin e parë 45-46, e fiton 45-46, e fiton Vlasnia, me lojtarë si Loro Buriçi, Mohamed Dibra, Prengjë Loshi, Gjela Luka, e tjere tjere s'me kujtej. Duke mos pas rival. Duke mos pas rival, që kanë skuadra absolute. Me ardhe pushtetit popullor, atyre u kryu skuadra Dinamos dhe e Partizanit. Ata nuk ishin element, dhe të doshin i marrëshin të matë tanë rrathet e Shqipnis. Pra, dy shkodes, tre atyri, dhe kuptohet që pon ekipin më të mirë. Atyre të rrathet ju vishtesu kja pun. Për shëns të keq, dhe s'nja ka kalu njësa kriqat mloja në 62-shin, 63-shin e 1-shin, ku në kënë të vesil. Po, aty më sënej, ndohet puna. Në 65-shin, një gërpë sportistash, me unë Sababizi, Halil Puka, Dinxega, Zanragami, Senamidoni, Setrakiqi, kë gërpë më sënej, fjëdhej për pjetën e kësaj punë, dhe në 65-shin, në përbalëna për të fitu një kupë republikët që i përkonde me vitet 45, 20 vite më rapa. Pra, në vitin 1966, ju jeni në fillimisht në gjysmë finale dhe shënoni një rekord, që në është anështë rekord edhe në historinë botërore të futbolit, se brenda 90 minutave, jo në penalti, ju arrini të prit një tre penalti. Jo, lojën e kam prit, mas 120 minutave lojë. Në 120 minuta ke prit tre penalti. Po. Kunder ekipit? Kunder ekipit Gjirokuasës, ishte trampolin me kalu për nësh na, u të ditë që më qatë ditë. Shansi Zoti Deshti, unë prit e tre penalti, dhe për mu filloj një jetë e bukur, një jetë që unë bajak jetë e fitova siguri, fitova autoritet, fitova biseda nga më të nëshmet prej specialistave dhe fillove jetën është që qatë. Pra, mbas tre penaltive që janë shënim në historinë e futbolit, ekipi Vlaznis shkon në finale? Shkon në finale me Korçën. Në isha bëhet në Tiran. Ishte me një takim? Me një takim dhe me gëllë Sena Midonit. Në isha përfundon 1-0 dhe na morim kupën mas 20 viteve. Mas 20 viteve, Vllaznia kthen përsëri në Shkodër kupën e Republikës, dhe pa diskutim, është edhe merita juaj që keni prit 3 penalti, nuk janë pak, është rekord në historinë e futbolit, ata që merren me statistikat e futbolit, kjo është një rekord për të shënuar dhe për të përsëritur shpesh herë nga komentatorët e sportit. Me kalimin e viteve, Vllaznia konsolidon ekipin edhe ju jeni pa diskutim, i pa diskutushëm në portën shkodrane, emri jote është autoritet, loja jote është kontributi i çmuar për Vllaznin. Vitet, funi i viteve 60, sjell diçka të kju. Viteve 70. Funi i viteve 60, fillimi i viteve 70. Po. Është një rast që dikun duke shfletu historinë e futbolit, është një rast me spartakiadën kombëtare, është një rast interesant që për shikuesit në rast se keni kujtesën për ta rikthyer edhe një herë, çfarë ka ndodhur në atë spartakiadë? Në spartakiadë ndodhi një diçka që nuk mund të ndodhte shumë kollaj, se atëherë shteti komunist kishte ligje të jashtëzakonshme. Ne në një katërshe e grumulluam në Dionë spartakiadën me Tiranën, Vlorën, Vllaznin dhe Partizanin. Për shans, kur marrën Spartakiada, kur marrën nëshën Spartakiada, ne dalim për vendin e 34 me Vlorën. Në këtë moment, Vllaznia kishte ulltu për Shkodër. Unë që kishe pasion shumë, kishe dhe lekon që bashkim me vedi, me thënë drejten, nëjta me pa dhe Vlorën me ate. Po, asë njëherë me mëndu se që do të nëllëte, por nëjta Buri thashtë dhe sënde, edhe halën e kisha atje, edhe buri e shëmë dhe kisha të shirë me e po. Mirë po, marrën nësha. Ra, me megafon, a i kërkon, Vllaznin paraqitet me prit dhe me gjyët penaltit. Mirë po, ekipi s'ishte. Atëherë unë detyrova, me po atë, me po një sekretari federas, një kazanxhiu, futin një rjemë thirri. Futin të Tirana, më dhani palteshe që me zimbishin, i mora ata dhe futin portë. Pra ishit ju dhe Lek Koçovashi, për me përfaqësu një ekip me 11 lojtarë. Leka nuk në gjënë për me gjujtë për në ditë, të dërëm unë me gjujtë, edhe me prit. Me gjitha gjujtë ku në armejtë, unë ku në aqifësullës, për tjetë dënës, unë prit edhe gjujtë, edhe shkume 5-5.
fillojmë u bua e gjashta, se është sestër Gloria. Atë kuptohet unë, edhe u lodha i fije dhe u lodha në të kuptimin edhe më shpirtënor. Edhe më qëtë që ishë lidar i malë. Do të amarnë një bitë që lidar i malë i Shqipnis. E në rënë, 65 o njësë kamëri. Më përë të ke histori. Po, pastaj në Shkodër si u pritë kjo nëzjarje që përfaqësohet një ekip, një individ përfaqësohet një ekip? Me keni sinqert, ma të vëhën të fëzëria, mirë. Ma është ma të atë, që me thënë të shtetit, edhe mirë dhe edhe jo mirë. Se si interesohet, nuk ashtë e kohë asosme. Ati e sigur, ditë dhe sigur në kam bojnë diqka. Mirë kam bojnë, por edhe mirë s'kam bojnë, se me thënë. Viti 1972, Vllaznia ullheq kampionatin në rivalitet plot me Partizanin, po njëkohësisht edhe shkon në lënë finalen e Kupës Europliks për ballë një ekipit konsoliduar si Besa e Kavajs. Është gjysmë finalja e Kupës Europliks 1972, ju mbroni portën e Vllaznis në zyrat e ekipit Shkodrës. Ndeshja e parë në Kavaj. Ekipi Shkodran Home 2-0. Flasim për finale, gjithmonë. Për finalen e Kupës Europliks, 2-0. Po. Shtypi i kohës edhe në Shkodër, të ngelet diçka një faj ty për ndeshjen e parë. Po, kam unë përgjegjësinë për një golin e parë, kam përgjegjësinë për cilën unë ndjenjova mjaft shpërdarës, jo në kuptimin e kësht fjalës, por në të mënyrën e vështirësisë lojës për të kthim. Se politën ishte i damshëm për ne, ne mendoshim punën 0-0. Dhe aty ku anodh një diçka teknikisht që unë e quaj teknikisht, një top që ishte në këtë pozicion, unë du me e ullë në tokë edhe me shështu me kam, që mi vënu disa sekonda dhe mirë topit. Mi e baja anodh e kundër të topi mihu. Kërkoj me e kapë dhe e kam fotografin, kërkoj me e kapë dhe e mrapa, e shof që është e pa mujtën edhe mërë fundë kja punë. Atë e në rrahë në aty 2-0. 2-0. Si të priti tifozëria e Shkodrës? Nërën motë përsosën. Unë nuk duhet në servitje të tërdi të rështë. Mas të mërën me monë shpi, me shumë letra për i të onë dhe për gjithka, që ti rriqet, ti aji që la ke pru direktu, ti prepa i person që kemë nashtë që atë ku dhëtë vej, që do t'i eshë maj mirë, edhe nuk isha fërt frikë, fatë barësisht mes neshes edhe fundit të neshes me për kampionat që ishin ofër, kënë ishte një neshe në mes Partizani, në Shkodër. Po? Për në kishim për kampionat, kishim një neshe në Shkodër. Për më u shkarkuala nga emosionet dhe nga një një nga përgjithsia. Ma ditën e mërkurë, kishim për sëri neshen. Që si që bënë zëtë mërkurët mërkurë. Atëherë me Partizanin, kalli i bukur, unë nuk pësova gëllë, nuk u paracit e keqë, pasë me ka vajë nuk kam qenë. Po, diskutim, nuk është të maj fortin në ekip. Të dashur shikues, ju kujtoj edhe një herë, janë sekuencë e filmit që transmituam në fillim të bisedës tonë, pikrisht ndeshja Vllaznia Besa në Shkodër, ku Vllaznia përmbys rezultatin nga 2-0 në Kavaj në 2-2 dhe pastaj shkon në penalti. Një merit të jashtëzakonshme ka dhe portieri Pavlin Noja, që në përmjet kujtime në këthen disa momente nga i takim. Gjama bukuri e jam e ishë ku më e loja 120 minuta, stadiumi Brorise po pushu një moment i të mërshëm. Po të afatin dhe kamat kurajo, i afrojme zënë dragamit. I afrojme me qëtësi, i thëmë, zënë dragami. Sot ti rriqet se unë duhet presë penalti. Pra ne të lutim gjujqet. Allah kishë në shpirt atë gabimin që kanë bëmë e gabajen. Dëshira për të fitu kupën, dhe dëshira e dytë për me shlu e gabimin. Me ranote mu kje punë. Edhe ashtu nëllit. Gjunë zonit paren, gollë. Gjunë mërhori dytë, gollë. Gjunë prepë zoni, gjunë mërhori të tretën më sëndi. Penaltin e tretë e... Pa disë këtëshme. Gjunë zonit kuatërëtën, a këtën, gjunë e kuatërën, gjunë zonit mesën dhe ju s'ka nevoj me gjytë ma. Që që e gjumë bënë tërë gole mundër për spenati, e zoni bënë 5-5. Ashtë një moment për të regjistruar dhe për finalen e kupës ndeshjen e dytë, me qenë se i njëti lojtar, Ramazan Ragami shënon 7 penalti, pa humbur asnjë dhe i siel Vllaznisë kupën Europlikës.
për statistikën e futbollit, rasti I Paulinois në një ndeshje për 3 penalti, le, po ashtu I kthen shlyen gabimin një ndeshje më parë, pret penalti, le, shoku I ekipit Zandragami thën një rekord që në 7 penalti, janë raste unikale në historinë e futbollit botëror e pale në futbollin shqiptar. Të gjitha këto finale, të gjitha këto kupa në një kohë të shkurtër, ekipi I Vllaznis do të merrte pjesë në aktivitete ndërkombëtare që do delte jashtë. Si ishte përfaqësimi juaj në këto aktivitete ndërkombëtare? Asnjëherë unë jashtë nuk kam dalë. Asnjëherë jashtë unë nuk kam dalë. Po në 72-shin, unë qysh në 69-nën, mu, specialistët e futbolit shqiptar, mu më në nërrunë, më futën në ekipin kombëtar shpresa, në ekipin kombëtar përfaqësues, kur më lodhë me ka imun e gjysë, po atë më shku në Finland, më lodhë me kinesë, një ndeshja kam veshën, fanelën e kombëtarës, njërë me kinesë, edhe e dyta, ka qenë ndeshje me shkuën në Finland, për cilin unë nuk kem beva me koqët Dinellën. Koqët Dinellën në Korsh në atë kohë, unë ishëm bashkë I Modinin. Aja I më dha fanelin mu, lujta për tjeri parë dhe ishe për një në Finland. Lujta me kinesë në Tiranë dhe më sanë e më rapa. Në Finland më zlë ditëve, unë nuk shkova. Shqit që isha shkuas me rëmund, kur duhet me kam qenë që nashë për bëjnë e vetëm ndeshjen, për sa për thonë një ndeshje mitësore. Edhe atëherë nuk shkova, edhe kur ka kënë puna me shku në Shkopjo, Mëse ka pas e periudat që Vllaznia dhe nuk ka dalje, janë dënu me Kosovën e kena pas shumë problem, po për personalitetin tim, unë mund s'me lënë me dalje. Si e ndjenë të vetën Paulinoja, në një kohë që ishte portieri pa diskutueshëm elit e futbolit shqiptar, edhe vinë të puna për të vlerësuar, për të kurorëzuar munin ndjerësën dhe talentin tuaj, kur nuk lejohej që dyert e Shqipërisë të ishin të hapura për ty, për të marrë pjesë me ekipin e Vllaznisë, e pa diskutim me ekipin kombëtar shpresa e me vonë me ekipin kombëtar të të rriturve, si e ndjente, si e karikonte vetën Paulinoja për të rikthyer përsëri në fushë për të qenë përsëri elit e futbollit, titullar. Faleminderit shumë për pyetjen, por besoj, ju po bani për pyetjen, por besoj, edhe ju, afërsisht, besoj jeni ndjeni pak a shumë, jo, nëse jo për mu bërë në njëri tjetër, si mund ishte gjën letë, kur në atë ko, unë isha për tjene me mirë shumëni, për dekuat e ndeme, për dhe veqarin ndeme. Ishe I pa diskutu shumë këmëtare. Dhe, të Vllaznia ishte asë të bote fjallë. Për tre kate vetë, bote fjallë aty. Mos me lujt dini, mos me lujt zonis, a boj e volunoja. Nësa për tjertë, për të tjertë, ishte pak e, jo si ishin të atë ki, po këtu bide ku mojna. Ashtu që kohën pës një këtisdari, mas 30 vjetëve, këna thonë të din qeka së ndërgojmi së pavisi, jo tha, kja është tonë se kësë ka dorsh partia, se sot sa mas 30 vjetëve do themi, jo ishin 4, ashtu që kanë qitë fotografi një 4. Do I lutë e më regjisë që të na këthej një fotografi ku janë 4 yjet e futbolit shqiptar, Paulin Ndoja që kemi të ftuar në studion e televizionit SCTV, Zandragami, Medin Zhega dhe Saba Bizi. Të gjithë janë të njohur, por për efektet e emisionit tonë, regjia është e lutur që të na kthej. Zotë Roshi, si të duke ty një djaleri, 20 vjeqar, 21 vjeqar, në të kohë që futbolin Shqipni, thamon, përveç mbrojtjes ishte futboli, ishte industri, dhe të gjithë, unë zgudzësha me dalë jashtë, se vetë kishim të bicikleta, e me shku në stërvit e më nga rëbuk, po së gëzoshe me esë në gëmë së mlatë e kërë me shku në shmi. Tifozeria ishte në shkollën siberore, ne ishim së me genë qatëm, edhe kur ekip të ikte, unë me të qa vetëm, një të merë I malë, unë në ishë në shmi 2-3 ditë, më në deshe, një fatkesi jashtë të kodshme. Po, Në këtë periull është mosha që ju duhet të shkoni për të kryer shërbimin ushtarak, edhe si që dihet për kohën, yjet si Paulinoja, kur në kohën kur kryenin shërbimin ushtarak, shkonin të ekipi Partizanit. Po tjetë më të mirtë. Më të mirtë. Ju nuk shkuat të ekipi Partizanit. Shkuat të Partizanit. Se nuk vazhdojt? Shkuat të Partizanit dhe në kryet të tërditve, unë jam dërgu në një
reparti ushtarak në Berat, që e ka emnin Gjerovin, dhe prej aty jam dërgu në Skarabar, në qafën e Gjermit, ku kam gjetë Gzim Kosmin, lëtare e kimit komtuar i Tiranës, kam gjetë dhe Bashkim Rudin. Pra të gjithë futbolistët që ishin biografi të keqe, i kishin shpërnda në të gjitha terevat shqiptare ku ka vene. Në Skarabar që s'kishte, kishte ekip futbolit Skarabarin atë kohë? Shkadrëvit të katërt, kadrëvit të katërt, aty ishë gjitha Bashkim Rudin. Në grumullu në atëmi, ato që ishën të tamë, si lëgje që më thëmë, qërvoda. Ulan, pat peripeci për të aktivizuar, apo u desh në një nërgjyri e prapë? Ne ishim të report i puna, report asë me pushkë, asë me qafore, asë me këpucë, me opinga. Ishim, ne ishim, ishim, ishte e report që në Shqipëri, u vëndës nërmore e bëtësore e ushtarake. Në marrë e bëtësërë është Arake. Aty arrestoshin kërë 10 ditë që ka 2 vetë, dytë. Aty kam njofë njërës, kam njofë njërës njërë familjet ma të njëme, ma të mja që ka pasë Shqipënia. Fëmijët të në, që këshin po Halëbërgë. I kanë përë dhe 26 vetë pa i mojë. Ale shumë sportisë atjerë, në vëndëm gaqë. Në gjithë sësi, qëllimi bisedës të onë është në lidhe me futbolin, me ata që ke derë djerës, me ata që ke derë djerës, që i ke lanë shumë, ke lanë emër në historinë e futbolit shqiptarë. Po, këto jeta është ndërthurur, është ndërlikuar, për shikusit, cila ishte ajo defektin biografin të tuj që nuk të le të ecish, nuk të le të vazhdosh me komtaren, me shpresat dhe endra juaj, talenti juaj të mbetet në mes. Shkurt unë po shpjegoj që rrëdhi një familje mesme, një familje mesme me përthuise marësimtartë, baba një arësimtarë, o agja një pedagogë matematikët, baba një gjushë letërsi, familje ku kanë dhënë, ku kanë marë halat tona, një një është Kërbib Miraka. Emërin e gjuarë. Një gjuarë, është kam gjemë dhe halës në Amerikë, është Kërbib Miraka. Me kontribute në historinë shqiptare. Po si, edhe tjetëri është Kolldukeli, marë u Akademi i Dresi në Itali, edhe është nga malet tona nëj, marë u Akademi i Dresi, kuptohet se e sistemi nuk i godë është, edhe i bajta vetë në shpinë tona pëndë. Pra pasojët e tyre i mori Paulin Noja? Po tjetër, unë i bajtë, kush pëtë me i bajtë. Po më në patë me dhe fatkeci, se nuk u shkëput me kur prejtë në. Afsiherë pritë gjemë të hasë, leken, mojësin, i prita, erdhen, zef mirakën e tonë, i pritën e për shpia, shku me i pomen nga dhe shtushnis, kënë arëndaj edhe më tepër. Në një herë, të shkoj në përmen që ti ndeshkosh ata që po të bohen pëngesën në karierën tane? Asiherë. Jena pas halatë modet dhe babë shumë të mina. Një kryve për gratë për sosëna, malësore të forta, pashme malësore dinjetose. Po, në një herë, strukturat pushtetit të afruën ty në i veprim që në këmbim për me të lanë të luash, bësh në një veprim tjetër, ndam të familjes, ndam të vetëvetes, që mos nërprejt karriera jote? Jo, ka pas nëllë një, aja që më kohë, nuk kanë tentu kur me më furë, mu me marë, me aktivizu, ose me ba punë një të në mamë, në qëtë me thonë, nuk në kanë furë familje në duen, por kanë bëjnë që atjetër, me kanë marë, edhe më kohë, më e kohë thirë sekretari e partijës, që ti, se gjoja me, në 51-shin, ku a i duen diranë. Po. Dhe në të kohë është edhe një bombë në ambasadën sovjetike. Që lidhe ka gruja juaj me bombën e ambasadës sovjetike? Ashtë një lidhe, ashtë që kanë pas lidhje, ashtë baba i Filip Groziot, ashtë një që janë përshkatu, qërë lidhe kanë pas. E kanë hedhë vesi kënë i mjështetit, edhe ka përshkatu njërë. Pra familja e grus juaj është akuzuar për se ka hedhë bombën? Shë bashkë me djertë, me zetë familja aty. Si ishte oferta? Oferta ishte me mbletësu mu, sa më shumë, që unë, se kërkesa ishte mëllë, shikë, kërkesa ishte mëllë për me shku në komtare. Në komtare mund që me shku, kur s'ki që askuzon biografi, mi po me që unë kishe emën shumë të mëllë, opinioni shqiptare, mund kërkote dhe mund grumulloshin ta, me moshkin e mund më këtheshin. Atërë më thati, doj e grunë, që ke marë, thoti, t'i ranon, edhe moshkëm se je,
ndoje grun me qëllim që ne të kenë argument. Mila po ju shpjegoj edhe gjërat më shumë. A ulkunë ndonjëherë mendimin tuaj se ta merrsh një vëmë? Kam gjeni lidhur me ta thënë drejtën gjithmonë me familjen. Prindi kanë pas shumë fort. Vetë sa kam shku, më kanë qesh, më kanë thënë deri fije jashtë. Kur kam ardhë, mos u tremi, më thënë se s'kanë me thirrma. Si më thënë thuj babës, ose aty në thuj, mos u tremi, më thënë se nuk kanë me thirrma. Edhe me kaq, është ishte tamam e vërtetë, duke më thirrë kush. Cili vit i përket? Ky i përket vitit 73, 72. Po këtu është funi i karrierës tonë? Po tjetër. Gjatë kësaj periudhe, ju u akordoi kush në një titull, në një dekorat që shumë sportista merrshin mishtër sportit, mishtër. Jo, jo. Rregulloria ishte kur jeni do ekipit kombëtar, kur ke marrë tre kupa që unë kjo marr, e do ekipit kombëtar ato nda, ishte direkt mishtër i meritum. Unë këtë kam marr sa kohë 90-90 në stadium të Shkodrës. Kanë marrë për Tiranën 20 vjet aty dhe më kanë dhënë. Nga familja juaj, është marrë në një tjetër me sport, dhe si e ka pas të ardhmen e sportit, aj? Aj, në të periulla, o të akorujt volibolo dhe basketbol me Vllaznin. Po, një basketbolist e një volibolist, jo i cilësor. Jo titular. Jo titular, i mesëm. Baba ka luajtur futboll, ka luajtur edhe me në Lezhë, ka luajtur një pjesë kohët, mirë. Nuk ka kanë futbollist, por një vllaj jemi, nëse na katër vllazën, këtë që jeton tu, Fredi, lunde me ekipin e Selamidanit, pra ishin tri tonë, që në pasërushin ne, aj lunde me Fred Ragamin dhe ishte... Një futbolist cilësor, titular më vonë të ekipi Shkodran. Pa, i malë, i tërë, mje po, falni me largimin dhe me dhe unë, edhe aj... Po të tjerë, vla tjetër... Vla tjetër këna pasi vla të vogël, e këni vla të vogël aj për portirë, po atë e hoshtë në kolej, si do në bas materiale dhe lagune. A i si në si një vogërës më ardhe gjave. Kesh më viti për këtë malin, Fredin. E gjatë kësaj kohë, është një boshthek vitet 73-74 dhe me vonë. Paulin Noja, a u shkput nga futboli, menoj në një herë se do këthehet përsi në futbol? Gjithë kohën ka menoj që unë do të jemë, unë nuk e lëma këtë punë, privatishtë apo privatishtë, unë do të punoj se zbanë. A u gjetë në një njeri në këtë botë që ty të afrojë diçka që të ngushtoj? Po, u gjetë një person i quajtur Astrid Hafizi. Një super... Ta njeri kombëtarës tonë, në të kofë blësi Vllaznicë dhe unë kam punu me te. Në 84-85, Astrid Hafizi kërkojnë me bëjnë një bashkëbisedim. Me mua dhe unë i thëmë, urna Astrid, po si kur thot me të marrën ty ta njerë portierësh, mi që Shqipënia ta njerë portierësh nuk ka. E ta fillojmë në të partë, thotë këtë punë, si thuti, e unë kam nevojë për ty, thotë, për tira si kena fortë mirë. Kishe Maliqatin, kishe Danin, kishe Hoxhen, si kena fortë mirë, thotë, e unë kam besim të ti. Si e prite ofertën e ti? Unë lujta me që, po nuk muda mu që faqë, të dhe si i thotë që së të lonë mërësit. Po kishe i farë besimit të asiti. Se? Asiti, po ishe një familje se me thonë e kosë. Po. E ishte për kravë, në familje, babën e kishe si punë drejtë e nërmarit e edhe këpëtën edhe kë. Se të fëzirija së më mëtë asë mosë asë të të ishë visej, po këtu ma një doshim në, se kusha kërë, kusha kërë. Po të defektet e shkuarës. Po atë, po tjetër. Atëherë unë të tërojmë, me elonë në shpresën e ti, këtë vënë një dijavë dhe mësë dijavë, me mërë mu thotë, po këta kam kërë veç me një kushtë. Qëfar kushtit ishte? Po i thamon, qëfar kushtit? Se po qësnojnë gjithë një kushtet në jetën të anë sportive. Ska, kusht vetëm. Po hajë thamon, që të të bëjnë? Venim se nuk keme kenë, të futboli, po kemi pagu si trajner pingpongut me 700 lek muaj. E rast unikal, edhe kë? Po, i tham asë... Trajner pingpongut, a ke lujt në njëherë pingpong? Shumë mirë. Ke lujt pingpong? Ka... Po me një fjallë, mërëna sportit... Ja, me unë shumë me drejtuës pingpongut së kam kënë, se nga kënë tjerë, po e kam pasë se ma në kriterë që pingpong mund një volleyball, basketball... Për e reflekset e portierit? Pa, pra, ata, jo, për të këtë tjetër në gjo. Mirë, po, me thonë të rejten, po më rithoshen, bile ashtë një farë i vizibushatit, që ka një nërhymë të shpejtë, a i ka kënë si përgjecja se i bunë të sporti, si ilegal, ashtu si gjysë ilegal, ku i efshet ashtë që në lekka i hermin efshet, unë kishë marrë një pjima që unë dhe më fridhë mi, më të hajtë morë vëzë shkushën se viti. Plidhën e lë rogë, apo? Jo, një, 700 lek. 700 lek rogë? Trajneri i... I portireve shqiptarëm. I portireve shqiptarëm me 700 lek. 70 lek? 70 lek, pa me vëzënin.
As një paket kafe. Ja, absolutisht. Ka pas dy lloj paketash, 600 lekë dhe 900 lekë. Pra ke pas një paket. Po, një paket 600 lekësh. Vetëm se po. Aja për mua ishte një paket që bonte në çështë pagute me pare. Cili vit është ky? Ky vit ishte Astriti i Vllaznisë. 84 mes. Aty fillon atëherë e rikthimi i Paulin Nois me jetën, me botën e futbollit. Aty më sonë ke stërvit emrat që janë të njohur për futbollin shqiptar, përveç tyre që përmenda, Maliqatin, Djalin Sulmaniqatit, Danin, Avenir Danin, po unë kam marrë për voleybolit me Bonjes. E këtë Danin, Hoxhin që ka Uratis, që është në Amerikë. Me Lull Bërshemin. Me Lull Bërshemin, pa tjetër. Ta, masane i fillova me të tjerë, mora Mirgrimin. Armirin, ishë të ashtit tranjerin e komtarës femrë. Femë, po më të femë, njërën të më të dështën, e duhe kam së me kanë fëmindim, atë kisha një pindim Gasnojen, kisha Mustafën, për tjerë komtarjet, me shpresa me këta. Mandej më sodhen gjeloshin e Partizanit, prej Partizanit dhe prej Greqisit, po, më sodhen atë 2-3 vjetë. Edhe vazhdoj dherë mësot të akademia. Edhe sot në këto vite ju nuk i një shputur nga futboli. Unë jam 71 vjeqë në dhëtorë për 72 dhe se kam mënd menon atë punë, dherë po e zjarë 2 portjera që janë njështë Kristançari dhe tjetëri është një... Ky tjetëri do të futet të tëreshja Vllaznisë, me forcë, me zëtësi, jo me ashtu, kurse Qarri është perspektivë, nërsa një djali vogël Kiri që është moshën 2-13 vjeç, a i pare që të perspektivë. Me qëfar do të nërroshe, po të bante një ofertë, diçka Paulin Nois, me qa do të nërroshe futbolin? Vetëm i gjallë që do është, me kënë që më bëndë zëvët edhe herë, një 16 vjeç. Edhe mes, A kështu si që kam ditë kur që nga tjetër përveç futbolit, një shumë që do është me kënë vitën... Me asë një tjetër së do merë shë prapë vetëm me futbolit? Më bëhet me asë kur që. Unë janë thirë disa herë. Detyre e me më mëndë dhe ka kënë me mëllë një pensin, e më kanë pagu si drejtor për sportit e futbolit në bashki, sa me ma që pensionin me qëllim që dalin në që ka leku, se asë kam kërku kur. Kujtoj shikosit se mbas viteve 90, Paulin Nois i akordohet titulli mjeshtër sporti, mjeshtër i merituar. Pastaj mjeshtër i merituar, qytetar nderi i Shkodrës, sportisti më i mirë i 100 viteve në qytetin e Shkodrës, titullin e një ankete paloknika, mos gabohem. E vërtet. Dhe shumë e shumë tituj që Paulin Noja i ka marrë me vanesë, por ama qyteti i Shkodrës, Shqipëria e tashmë Paulin Nojën e njeh me gjithë këto tituj. Si e një në vetën tashi të shpërblyer? E unë, shiko, për mu, unë përnej nuk kem kërkus, duke dhe rëndësishmë ashtë për mu që jemi vërsum të në shëmin. Jemi vërsum se, të pakten, unë kam parë vetës të eme tri kupa si futbolist, e lëtore e kipit kontuar, kam edhe tri kupa tjera si trajner, e bëhen 6. Jemi me 6 kupa. Jemi me 6 kupa, një mirë, por një mirë, por kur nuk njëm, se kam bëhë gjonë shumë, ja kam bëhë pak. Dhe sot merësh me Akademinë Vllaznia. Aty të divizi. Ekipet e Akademisë Vllaznia, moshave që i kemë quajtur. Nga 8 dhe në 19. Nga 8, janë ose kampion, ose nën kampion Shqipërisë. Po, i tuen, po. Dhe kontributi pa diskutueshëm është dhe juaj. Asë bëhë fjallë. Si ashte, me pa me syrin tëndë, këto Akademitë e Vllaznisë, kanë qeveria, pushteti lokal, e ka vëmendjen e duhur për këtë akademi, për arsye se është një lulishte që prodhon vazhdimisht për Shqipërinë, por ka edhe titullar në botë që shkëlqejnë sot në botë që dalin nga Akademia Vllaznia. A është e mjaftueshme? E mjaftueshme nuk është, se këta munduhen me punu, por problem ka kënë ekipi i parë. Edhe ti mos kënë ekipi i parë në pozicion të mirë, vëmendja shkon më shumë te ekipi i parë se sa të këta tjertë. Po më gjithë, punë është bërë shumë, por është edhe do të pranojmë që këto talentet nuk dalin kur i dorë na.
Moi, me plus. Quelle heure me suis-je rendu pas de 4 heures moins de mire. Në cilë se shohim me vëmenje ndeshjen e vitit 1972, finalen e kupës Vllaznia Besa. Ne shohim se në stadium ka një tifozrit pa par, ka një tifozdek pa par, por në shkallët e stadiumit për atë kohë ka le femra. Sot në stadiumet shqiptare po thuj se nuk ka hiç. Si është e mujdon se në stadiumin e Shkodrës, një qytet me tradita, qyteti i kulturës, qytet ardars, sport dars, që Vllaznia nuk është ma ekipa, është një simbol për këtë qarkun e Shkodrës, jo për qytetin, mos ketë femra, mos ketë tifozëri. Si e menon? Unë menon e kështu, që në atë kohë, futbolë kështë një thellë në familje. Pa mërësisht më aliria femnave, po kështë një thellë, prind tonë, gratë tonë, mozët tonë, jo në binjën, po në shpi për shama, se nuk ishit, diskutoshin. Hemar, a pritja, qabonja, si edhe, ka pas edhe femna dhe moshkuj që kanë kërë pak avancum, i kanë marë modat me veti. Sot se kuptej pse, në është edhe kja që ka pas. Po, nëse Vllaznia humbi 2-0 në Kavaj, dhe stadiumi u mbush plot, sot Vllaznia, që është në venin, aktualisht në venin e 4-të, shkallët e stadiumit, a i stadium me përmasa nërkomtare, i rekonstruktuar, i nërtuar, i mrekullueshëm. Me të vërtetë i mrekullueshëm, e ndjen boshtekun e tifozërisë. Pse thua? Vllaznia ka dhe sportuesit e Shkodran, ka një diçka që e ka pas gjithmonë, bile dy gjona, e para, që në Shkodër, një ekip mund lojnë shumë i qetë, i pop, të razum, futbol, ashtu si sot futbolli. Edhe dur të rokitet në rrasa vi banë në gol Vllaznisë. Edhe dur të rokitet, ashtu banë fjallë që ashtë tamën tifoz i pasërt, që i dojnë. Por, ku adhe gjona tjetër keqe, kur në shef ekipin e vetë, që nuk ka shpresa, se mund të dalin, se mund të esin, në lit, në venet e para. Absolutisht e bërtis. Pra është një apel për sportdarësit, për tifozrinë Shkodranën që ekipin mos të braktisin edhe në kodë vështira, sepse atëhere e ka nevojnë e përkrajës, atëhere ka nevojnë e biletës, të pagujnë biletën, të rrisin financat. Se bojnë punën e Anglisëve. Anglisë të bojnë këtë punë. Më mos nështë ta kanë edhe një defekt, edhe mediat që nuk e ndihmojnë, nuk e suportojnë asa duhet ekipin kur këtë rast e në fshira, me qenë se qyteti Shkodrës ka media televizionin, ka 4-5 televizionin, nështë ta edhe bashkëveprimi i klubit Vllaznia me këto media nështë ta qalën, a si e menën? Një më madhe, unë thëmë këte, do t'ishtë një më shumë më madhe, nëse do t'u, që më dhanë, do të arritë të puna që tifozeria Shkodranit parënuat e mërë dhe pësena në vëndë 4 dhe vëndë 5. Për të dhënë moral, të në djemë vetëri, se gjithë djemë të rionë. Do të ishtë një gjohë mëllë. Do të një hapë për para. Ju po kalonit disa momente këtu vizitet në Shtetet e Bashkuara, së bashku me bashkëshortën në rrasë nuk gaboj. Pa tjetër. Këtu keni gjithë sport darës, si e njëni vetin, edhe këtu në Amerikën e largë në raport me Shkodrën, si e njëni vetin kur të përshnesin, kur flasin, a duket edhe një shpërblim ajo? Unë për veti, unë nuk e di për tjerë që... Që këthejnë gjithë kryet, kur kalën Paulin Noja? Unë që thujnë gjithë nuk e di vesh, unë për veti njëm barabarë se me genë sërëq, atë ku kam le, që kam si problem. Nuk do të nërosh e Vllaznin mas i ekip të Amerikës? Ja, asë njëherë. Asë njëherë. Mu më duhet vetë të manë se me kënë... Pra Med është fanatik i ekipit Shkodranë. Që kjo, kur ju shof ju, e tjerë, më duke thërë se ju kam pa të një jetën. Unë ju kam pa, po ju kam pa, ose kam nëjë gjithë jetën me ju. Për njëherë jam bëndurëshëm. Shteti, bashkia ose shteti, sot ju keni edhe një pension... Po, kam i pension veçantë, bashkë me zanë rëgamin sa babizin, kur kena marrë kjo titulli, mjeshtër i malë, që vjepet, kena marrë para 5 viteve, e kena marrë unë Zani, Sabaj, Zef Deda, edhe Zyli Ha Miloti. Zyli Miloti. Edhe... Emrat njohën. Po, kytë nga këllën kërë ministri, sot që mi jashonë, ne nuk kena kërku gjën, po ati jo ka marrë menja dhe nga këllën e pensionin.
një veprim i mirë i kryeministit dhe i qeverisë shqiptare, për arsye se e meritoni, keni derë djersë, keni knaqë mira dhe mira qytetarë, shkodranët, qarku shkodet dhe Shqipërisë, e meritoni, është muni dhe djersa juaj, që e vore këtajet është në moshën e tretë, që keni nevojë, keni nevojë edhe anën financiare, përveç se respektin e përshëndetjet e gjitha këto. Është e vërtetë edhe, mirë edhe shoqët e mi, më kanë thënë, Rufçan nga shoqët tjerë, a se po avlo sa dhe vërë, dhe po prepse, prepse, atë që kejë bëndi, dhe ty për shpeblerë, ta shumë mirë. Me qenë se edhe minutajë, po në mbaron një pytje në raport me kolegë tuaj, me ish yjet e futbolit Shkodranës Shqiptar, a i mbani kontaktet, a takohi, a diskutoni për vllaznin e sotme, edhe a u kërkojnë mendime strukturat e vllaznis trajnerët, me një fjalë, cila është marrëdhënia? Po mos me zgjeru shumë këtë, me që s'kena edhe kohë, unë po flas pak më thjesht. Më thënë drejtën, ne diskutojmë shumë. Por kushtet e tyre gjithmonë mbyllen diskutimet tona. Pse? I thuhet për diçka. Se në anë zot, nëse do të marrë, se çoj kim bot i kuaj dy drejtor. Dhe ne kërkojmë dy drejtor. Po si kërkojmë dy drejtor që ti jenë afërsisë si tënd. Me bëj fjet diferencën që të mësojnë të tjertë. Kjo është aja ideja jonë. Se pse e morin të drejtor për shembull? Se ti japin për Barcelona për shembull, tre. Ose Reali, pa dy të rritohet, dy t'jenë matë mirë. Përse në vëzënja është mësu me kënë gjithë mënë e bora. Për ju dhe shkurët është e vëzënjisë, se vëzënja duhet këtë element, se zbanë. Duke falenderuar Paulin Nojen, mjeshtrin e malë, mjeshtrin e merituar të sportit, sportistin e shekullit për qytetin e Shkodrës, qytetarin e nerit qytetit Shkodrës, duke falenderuar edhe në emërin tuaj të dashur shikues, në mbetet që t'i urojmë jetë të gjatë, shëndet të plot, edhe të realizoj ato që ka endor, që i ka dëshirë, që i ka mbetur pa i plotësuar dhe pa i realizuar atëherë kur ka qenë vrullit ti djaloshar. Shpresojmë dhe urojmë që t'i realizojnë në moshën e tretë, bashkë me ekipin e zemrës, me simbolin e qytetit Shkodrës me vllaznin. Faleminderit nga zemra. Faleminderit për ju. Paulin Ndoja, emri më i madh i portës Shkodranën vite. Ai konsiderohet legjenda e portës vllaznis. Ka marrë dhe vazhdon të marrë dhe pse në moshën e tretë, vlerësimet e shumta nga të gjithë. E respektojnë, e duan, sepse ky njeri i ka dedikuar jetën sportit dhe nuk dit hakmerret. As ndaj atyre që i kanë bërë keq, duke ndërprerë karrierën e tij sportive në moshën më të bukur, lën kulmin e energjive të tij sportive. Karrierën e tij nuk e lanë të ishte brillante, sepse nuk e deshi regjimi, e ndërprerë në mes, pa ndeshje ndërkombëtare, pa shkëlqimin e duhur, megjithatë mbetet i madh. Gjatë karrierës së tij sportive, por edhe ai si trajner, për Paulin Ndojen as që bëhet fjalë të kishte në një titull sportiv. Ai po fitonte trofe, ishte antar i ekipit kombëtar, një nga portierët më të mirë Shqipërisë dhe meritonte diçka, por biografia e pengonte. Të gjitha nderimet për këtë mjeshtër të madh portës kanë ardhur pas viteve 90. Ai ka marrë shumë tituj, duke filluar nga mjeshtri i sportit, mjeshtri i merituar i sportit, nderi i sportit shqiptar, një njohja qytetit Shkodrës, çmimin palopnika në sport, është pjesë e një mleqës më të mirë vllaznisë në 100 vite. I ka merituar pa dyshim të gjitha, sepse ka lënë gjithçka për këtë sport. Megjithatë, mosdhënia e tyre në kohën e duhur ka mbetur si peng në zemrën e tij.